Përshëndetje, në vimësi të ndjekjes së situatës epidemiologjike në lidhje me infeksionin SARS-CoV-2 dhe sëmundjen COVID-19 në Shqipëri, Komiteti Ekspertëve në mbledhjen e sotme vlerësoi indikatorët monitorues të kësaj situate me qëllim përcaktimin e masave për përballjen e saj. Siç është vënë re edhe në raportimet tona të përditshme, ka një rritje të rasteve të reja ditore, e reflektuar kjo edhe në shtimin e numrit të thirrjeve në urgjencën mjekësore, si edhe të shtrimit të numrit të pacientëve nëpër spitale. Arsyeja kryesore është prania e virusit Delta, që dihet që ka një shkallë infektueshmërie mjaft të lartë sesa shtamet paraardhëse. Në vend ka vazhduar pandërprerje vaksinimi, falë sigurimit në vazhdimësi të dozave të vaksinave dhe organizimit të një procesi sa më pranë qytetarit, dhe që pa dyshim ka bërë që situata të jetë e kontrolluar në kushtet e prezencës e këtij lloj shtami, që tashmë është shkaktar i përkeqësimit të situatës në mjaft vendeve të rajonit, të Europës edhe të botës, të cilat, siç është vënë re edhe nga informacionet e përditshme, po përjetojnë shkallë infektoziteti mjaft më të lartë se sa Shqipëria. Profesore Shfico do të bëjë një raportim në lidhje me shifrat dhe me indikatorët mbi të cilat kemi gjykuar situatën epidemiologjike të tanishme. Atëherë, përshëndetje. Ashtu siç e kemi bërë zakon, përpara se të vijojnë, do desha të ndaj me ju disa nga indikatorët ose treguesit e rëndësishëm për vlerësimin e situatës epidemiologjike në vend. Mesatarja javore e rasteve të reja ka shkuar në 482 raste nga 291 krahasuar me njëa përpara ose me javën 33. Numri total i rasteve aktive në vend është rritur nga 5573 në 5792, që çon në rritje të incidencës dy javore me rreth 5 herë nga dy javë të shkuara. Incidenca dy javore është 202 raste të reja për 100.000 banor, e krahasuar kjo me 38 raste të reja për 100.000 banor në dy javorshin pararendës. Përsa i përket pozitivitetit të mostrës, një indikator edhe ky i rëndësishëm, ai mbetet në shifrën 7.8%, raporti infeksionit midis femrave dhe meshkujve mbetet 52 me 48, ajo që ne i quajmë case fatality rate ose raporti fataliteteve mbi rastin e infeksioneve është 1.8%. Duat ju sjell në vëmendje se grup moshat 35 vjeç deri në 64 vjeç kanë një rritje me një numër të konsiderueshëm të rasteve të reja. Përsa i përket bashkive të prekura, mesatarisht ne kemi çdo javë 42 bashki, ato me incidencën më të lartë janë Saranda, Himara, Malësi e Madhe, për bashkitë e mëdhaja Shkodra, Tirana dhe Vlora. Është rëndësishme të theksojmë se në mënyrë të vazhdueshme kemi apeluar qytetarve për të vlerësuar situatën dhe në dritën e masave të marra, ku një vlerë të jashtëzakonshme zë ai që quhet karantinimi ose ndalimi në premisa në shtëpi i rasteve pozitive. Çka duhet të sjell edhe një herë në vëmendje që mbetet një detyrë e rëndësishme e qytetarve, të cilët në rastin e një testi pozitiv duhet të karantinohen. Detyra e autoriteteve shëndetësore është të humbtojnë në rastin. Përsa i përket dhe kontaktet e ti, përsa i përket të gjithë rasteve të cilat kanë problematika të cilat duhen adresuar me njëherë, numri i urgjencës kombëtare 127 është aty për të ndihmuar. Këto janë disa nga indikatorët, por ajo që është më rëndësishme është që gjatë kësaj periudhe ka vazhduar me intensitet vaksinimi i popullatës. Gushti ishte një muaj i hapur vaksinimi, shtatori do të vijoj të jetë një muaj i hapur vaksinimi,
për sa i përket vaksinimeve të kryera në total janë 1.396.390 me doza të para të 788.000 dhe doza të dyta të para dhe të dyta pra vaksinimin, atë që ne quajmë vaksinimin e plot, tek 590.000. Mbulesa vaksinale vion të rritet. Ne kemi qytete si Gjirokastra, të cilat demonstrojnë një mbulesë vaksinale më të lartë, por dhe Tirana mbetet në nivelin e mbulesës vaksinale kombëtare. Do desha të theksoja se masat nuk kanë ndryshuar, pavarësisht kohës ngrohtë, plazheve dhe lëvizjeve brenda ose jashtë vendit. Duhet fuqizuar zbatimi i tyre në rrad par nga institucionet ligjzbatuese, inspektoriatet përkatëse, por mbi të gjitha qytetarët, të cilët duhet të kuptojnë që përdorimi i maskës, distancimi, higjiena, grumbullimet mbeten në të njëjtin nivel. Është koha që të bëjmë ndryshim për të vetëm arsye se ne kemi furnizim me vaksina. Ju lutem, vaksinoni, vaksinoni. Më pas ju do të dëgjoni edhe një arsye ose në trajtën e shifrave pse ne kemi dhe duhet në Shqipërinë tonë të vogël të vijmë të vaksinohemi. Faleminderit. Faleminderit Albana. Atëherë kjo situatë epidemiologjike në lidhje me shtimin e numrit të rasteve të reja, siç është parë, ka është shoqëruar edhe me një shtim të rrushëm të rasteve të shtruarve në spital dhe për ta ditur më mirë këtë situatë si dhe gjendjen e tyre e pacientëve që tashmë janë të shtruar, kemi profesor Krajën që do na informojë. Atëherë kjo gjendje epidemiologjike komunitare reflektohet edhe me aspektet të ndryshme të rasteve që shtrohen nëpër spital. Dihet që aktualisht funksionon spitali COVID-1 Tiranës, që ka pasur këtë ecuri statistikore të rasteve që shtrohen. Në korik të këtij viti arritëm të kishim një rast, dy raste në ditë ose në javë. Patëm raste, patëm ditë dhe javë ku nuk kishim më, jo vetëm vdekje, po ashtrim të rasteve të rinj. Në korrik të këtij viti, mbasi u evidentua dhe prania dhe qarkullimi i variantit Delta, nga një rast kaluam në gusht në 24 raste dhe sot që flasim në spitalin ton janë të shtruar rreth 90 raste. Çfarë karakteristikash kanë rastet që janë aktualisht në spital? 40% janë të gjinisë femërore, 60% janë meshkuj. Grup mosha janë të ndryshme, 15% janë mosha relativisht të reja, rreth 25% janë format mesme dhe më shumë atje. 55% janë mosha të rritura, mosha e tretë që quhet, dhe rreth 8% janë mosha e katërt mbi 80 vjeç. Situata e tyre nga ana shëndetësore është e tillë që rreth 40% janë forma të mesme, serioze, ose mendojnë ndërlikim, ose në subjekte që kanë probleme që rëndojnë në mënyrë bashkëpatologjike situatën shëndetësore të rastëve. Rreth 30% janë forma të rënda dhe pjesa tjetër ndahet në forma kritike ose forma me ndërlikime të rrezikshme kërcënuese për jetën. Pak a shumë, këto janë të dhënat përsa i përket smurve. Përsa i përket funksionit spitalit COVID-1, mund të themi që aktualisht funksionon me potencialin maksimal të tij, dhe cmurët janë të shtruar në pavione, në njësinë e terapisë subintensive dhe në atë intensive.
Faleminderit profesorit. Atëherë, siç e vuri në vëmendje edhe profesori Shfisa, problemi i vaksinimit është një nga mënyrat më të mira të cilat do të na bëjnë që të përballemi me këtë infeksion. Se ku jemi me vaksinimin dhe prioritetet që ka bërja e kësaj fushatës së vaksinimit, profesori Shbino do na japi një informacion më të plotë në lidhje. Atëherë, fushata e vaksinimit ka vazhduar me ritme mjaft të mira. Aktualisht ne kemi një mbulesë vaksinale me të dyja dozat që po i afrohet 27%, që tregon gati 1 milioni e popullatës është vaksinuar, pra e popullatës tonë me të dyja dozat, ndërsa në drejtim të mbulesës me një dozë, ajo po i afrohet 37%. Pra kemi një rritje kësa jave në lidhje me mbulesën vaksinale. Gjirokastra është qyteti që ka mbulesën vaksinale më të lartë, por vjetë re një rritje mbulesës vaksinale edhe në Tiranë. Natyrisht, vazhdojmë të kemi vaksinime masive, pra përsa i përket të gjitha grup moshave, por nuk harrojmë që të fokusohemi vazhdimisht edhe të grup moshat të cilat janë grup mosha me risk, si që përmendi profesor Luli, që janë të moshuar, të cilët kanë mbetur të pavaksinuar dhe që përfundojnë në spital. Dhe pikërisht kanë qënë këta të cilët kanë përfunduar në spital. Prandaj fokusi është jo vetëm të fushata e përgjithshme vaksinimit, por është vazhdimisht fokus dhe të gjitha grupet e riskut, të cilët kanë risk për të bërë format e rënda dhe të shtrohen në spital, që janë kryesisht grup moshat mbi 70 vjeç, që janë personeli shëndetësor, që janë mësuesit, që janë policët e të tjerë. Pra, krahas fokusit të përgjithshëm, një fokus special kanë vazhdimisht edhe këta persona të cilët përbëjnë një risk të lartë. Për sa i përket vaksinimit, duhet të themi që në krahasim rastet e vaksinuara që janë shfaqur në popullat, janë 12 herë më pak se rastet e pavaksinuara. Pra rastet e vaksinuara me një dozë janë 12 herë më pak se rastet e pavaksinuara. Kurse rastet e pavaksinuara me një e vaksinuara me dy doza janë 32 herë më pak se sa rastet e pavaksinuara. Pra kjo tregon një efekt mjaft të rëndësishëm të programit të vaksinimit dhe një vlerë tepër të rëndësishme të tij. Pra nëse do të themi që vetëm një 5% e popullatës është ajo e cila infektohet sepse është e pavaksinuar, kjo na tregon vlerën e programit të vaksinimit, pavarësisht vaksinës që të cilën personat kanë marrë. Atëherë, si shihet, tashmë duket edhe më e qartë nga paraqitja e këtyre numrave që numri infektuarve në Shqipëri është ndjeshëm i shtuar dhe natyrisht që shkaku është në radhë të parë prania e variantit Delta në vend për shkak të karakteristikave që ky virus paraqet. Por nga ana tjetër, prania këtyre shifrave dhe arsyetimi mbi to tregon edhe mirë dhe qartë edhe efektin pozitiv të vaksinimit. Por e sjell në vëmendje këtu faktin që përmendi profesori Shbino, që numri i infektuarve të pavaksinuar është rreth 32 herë më shumë se sa i infektuarve të vaksinuar, dhe faktin tjetër që 95% e atyre të cilëve janë të infektuar janë të pavaksinuar. Nga ana tjetër, edhe ata të cilët janë me forma të rënda dhe të shtruar në spitale, shumica janë të pavaksinuar. Nga ana tjetër, edhe fakti që në krahasim me vitin e kaluar, numri të shtruarve, megjithëse do të themi që kemi raste të reja ditore në këtë moment, më të shtuara sa sot të një viti më parë, numri i të shtruarve në spitale është ndjeshëm më i ulët, sepse në këtë kohë, ne për para një viti, kemi pasur të mbushur në kapacitet të plot spitalin COVID-1 dhe kemi qënë edhe mbi gjysmë kapacitetit të spitalit COVID-2.
Prandaj, edhe kjo tregon analizën e bërë, tregon që situata tashmë është më e kontrolluar dhe këtyre indikatorëve të cilët ne i kemi analizuar sot si monitorues të situatës, i përgjigjet mirë niveli i masave të cilat ne i kemi në fuqi. Problem është zbatimi i tyre. Pra, mendimi i ekspertëve të komitetit është që situata mund të kontrollohet, duke mbajtur të njëjti nivel masash, por duke i zbatuar ato me përgjegjshmëri dhe rigorozitet, si dhe intensifikimi më tej i procesit të vaksinimit. Po i përmend edhe një herë masat të cilat janë në fuqi dhe që mendojmë që kontrollojmë shumë mirë situatën. Është padyshim detyrimi i mbajtjes së maskës në të gjitha ambientet e mbyllura dhe në ato ambiente në të cilat nuk mundet që të sigurohet distancimi social, duke vënë në një vëmendje të shtuar qendra tregtare, duke vënë në një vëmendje të shtuar supermarketet dhe sidomos aeroportet ku është vënë re që ka një mos përdorim të maskave, sidomos nga personat të cilët hynë për të shoqëruar familjarët e tyre që nisen në prudhtime. Grumbullimet në ambientet jashtme do të vazhdojnë të jenë të lejuara deri në 50 persona, duke respektuar gjithmonë rregullat e distancimit social, si dhe të zbatimit me rigorozitet të protokolleve të bëra publike me kohë të Institutit të Shëndetit Publik. Ora policore do të vazhdojë të mbetet në fuqi nga ora 24 deri në orën 6 dhe po ashtu muzika do të jetë lejuar deri në orën 23. Vijojnë të lejohen kampionate sportive me prezencë të tifozve me kapacitete të reduktuara deri në 30% dhe në zbatim me rigorozitet të protokolleve të Institutit të Shëndetit Publik. Dhe vijojnë të lejohen aktivitetet e teatrove, shfaqjeve artistike dhe kulturore, konferencave, edhe këto me kapacitet të reduktuar deri në 30% të pjesëmarrjes së spektatorëve, edhe kjo në përputhje me protokollet e Institutit të Shëndetit Publik. Të nderuar qytetarë, ne mendojmë që nëse këto protokolle zbatohen me rigorozitet dhe sidomos nëse vazhdojmë të marrim pjesë aktivisht në procesin e vaksinimit, i cili është një proces mirë i koordinuar, kemi doza krejtësisht të mjaftueshme vaksinash dhe kemi vënë në dispozicion të struktura të cilat shkojnë sa më pranë qytetarit, ju lutem që të jeni më aktiv në realizimin e këtij procesi dhe të mos ketë asnjë hezitim, sepse dhe kjo situatë epidemiologjike e tregon më së qarti, sepse vaksinimi dhe bërja zbatim me rigorozitet e masave janë të vetmet mënyra që ne mundet të kontrollojmë infeksionin dhe të mos përballemi me val të tjera ose me sëmundje të rënda apo humbje jetësh. Faleminderit. Atëherë natyrisht që ne kemi ndjekur me vëmendje këtë proces, nuk ka asnjë lloj vaksin, të gjitha llojet e vaksinave ka pasur persona të cilat janë pa përjashtim, vaksinat të bëra këtu kanë janë infektuar dhe persona të cilat janë vaksinuar jashtë shtetit me vaksina siç është Johnson & Johnson dhe Moderna, pra nuk ka një vaksin që të ketë dhënë më shumë ose më pak mundësi infeksioni, por natyrisht që është tejet e qartë që simptomatologjia e atyre që janë të vaksinuar është mjaft më e lehtë se atyre që janë pa vaksinuar dhe ajo që është kryesorja janë shumë më pak të prekur. Po e vë dhe njërë në vëmendje shifrën që thamë të 95% dhe njërë në vëmendje shifrën e 32 herë më pak se sa ata të vaksinuarit kërshia atyre të pa vaksinuarit. Janë dy shifra tejet do me thëmëse që për këdo që arsyetojnë që tregon se sa e rëndësishëm dhe sa mbrojtës është vaksinimi. Nuk ka më vend për të hezituar me çfarë do lloj arsye.
Okay. Faleminderit për pyetjet. Qen kryetherës Shqipëria, me guxim do thosha unë, profesional, por edhe politik, ka qenë një shtet I vogël që ka krijuar portofol vaksinimi, sepse kryesor, këtu fjala kryesore është vaksinim. Natyrisht, ne kemi qenë përballë njëri tjetrit disa herë, kemi folur për cilësinë e vaksinave, për procesin e licencimit të tyre nga autoritetet ndërkombëtare, për zinxhirin e ftohtë e kështu me radhë. Ne vijojmë me të njëjtën politikë. Ne furnizohemi në mënyrë të rregullt nga kontratat e lidhura me kompanisë siç është Pfizer, nga marrëveshjet që kemi me BN, Covaxin, marrëveshje ndërshtetërore, pra nuk ka një përzgjedhje të vaksinës, nuk ka pasur dhe nuk do të ketë për sa kohë, këto janë vaksinat të cilat janë të kanë kaluar sitën e regulatorve ndërkombëtar, EMA, FDA, OBSH, e kështu me radhë. Kështu që e rëndësishme është të inkurajojmë njerëzit të vinë dhe të vaksinohen. Duhet t'ja përsërisim vetes, vaksinimi shpëton jetë, dhe të mos harojmë. Smundje si polio nuk u arritën me imunitetin e tufës, ishte vaksinimi që i dha fund. Pra duhet të synojmë në këtë drejtim. Pyetjen e parë. Në për supermarkete dhe shohim shumë veta pa maska, atë më tepër shohim edhe në një gjë tjetër që edhe në për supermarkete ose qendra tregtare që e kanë dhe vazhdojnë ta zbatojnë detyrimin për të mos të lënë të hysh pa maskë, qytetari sa hyn brenda me maskë dhe ul atë poshtë mjekës duke zbuluar hundën. Pra, në radhë të parë, ky problemi I zbatimit të masave është problem individual. Duhet jemi të gjithë të ndërgjegshëm që duhet mbrojmë veten tonë dhe njëkohësisht edhe pjesën tjetër të publikut. Pra, masa në radhë të parë duhet të zbatohet në mënyrë të ndërgjegshme. Pa dyshim që kemi detyrim kontrollin e këtyre masave, detyrim publik kontrollin e masave dhe natyrisht që bashkëpunimi me strukturat që e kanë për detyrim të punë, që është inspektorati shëndetësor, që është policia e shtetit, ka vazhduar dhe do të vazhdoj dhe pa tjetër që në ditët të vazhdim do të intensifikohet duke zbatuar të gjitha ato lloj penalitetesh të cilat i përmban ligji. Ndërsa, në lidhje me pyetjen tjetër, ne kemi një strategji të përcaktuar mirë për përballimin e kësaj situate dhe natyrisht edhe koha dhe viti para ardhës e ka provuar që sistemi shëndetësor është totalisht I përgatitur që të mbaj ngarkesa mjaft të mëdha se sa këto të cilat ne po përballemi aktualisht. Faleminderit. Atëherë. Okej, dakor. Sa I përket
përket shfaqjes së Shqipërisë në vendin e nivelit të tretë, nuk është vetëm Shqipëria, janë një të gjitha vendet e Ballkanit përveç Rumanisë, është Italia, është Kroacia, është Franca, janë një seri vendesh. Pra nuk është vetëm Shqipëria e përfshirë në këtë nivelin e tretë. Dhe kjo ka ndodhur pikërisht javën që shkoi. Pra këtë gjë desha ta theksoja në lidhje, sepse duket sikur është vetëm Shqipëria ajo e cila është e përfshirë. Pra të gjitha vendet e Ballkanit vjen re një rritje e numrit të infeksioneve, e cila natyrisht është e lidhur edhe me sezonin veror, me grumbullimet e ndryshme dhe mos zbatimin e masave, të cilat janë në fuqi, po që nuk zbatohen. Pra ka një domethënie kjo gjë. Për sa i përket vaksinimit, ne aktualisht ju e shikoni që do ketë prapë përsëri një vaksinim të hapur dhe kjo kryhet pikërisht për të rritur numrin e vaksinimeve dhe për të ulur numrin e infektimeve. Pra, politika e fushatës hapur të vaksinimit është politika e cila bëhet për të ulur numrin e infektimeve dhe për të mbrojtur jetën e njerëzve. Isha thjesht vetëm të plotësoj atë që tha doktor Silva në raport me çështjen e vaksinimit. Në Shqipëri vaksinimi është nuk është i detyruar, ashtu siç e di, dhe praktikisht këtë kemi ndjekur për një kohë shumë të gjatë, do vijojmë ta ndjekim. Vetëm se ka një gjë. Është vërtet që referencat tuaja i kemi parë edhe ne, çështja që ndron. Që ka disa elementë, si që janë grupet, mjekë, arsimtarë, që përpos detyres qytetare për mbrojtjen e vetvetes, kanë detyrë të mbrojnë dhe ato komunitetet me cilat ato punojnë. Jo, ne nuk detyrojmë askënd, por ka gjithmonë mënyra alternative që dikush të punojnë në një vënd të caktuar, por drejtuesit dhe administratorët të jenë të qetë që ky është në brenda parametrit të punës. Çfarë dua të them me këtë? Ti s'detyron njëri të vaksinohet, po nga ana tjetër ti mund të kërkosh që ai të provojë ose ajo të provojë statusin jo infektiv të vetit. Së pari, së dytë, për sa i përket çështjes së shkollave, ne ndjekim me shumë përgjegjësi do të thosha në këtë rast, Instituti Shëndetit Publik ka rishikone ka në përfundim një protokoll i cili do të shërbej procesit të vijimit të arsimimit qoftë të hapur, qoftë me alternativa. Me gjitha të, ashtu si që e mësuar, ne shikojmë situatën epidemiologjike dhe do të vijan. Për këtë arsion do desha në base profesor Esha Kacovi ka diçka për të shtuar, në lidhje me pyetjen e dytë, në lidhje me hapjen e shkollave, për nivelin e infeksioneve që është sot, shkollat do të hapen atëre kur është caktuar. Në bazë të protokolleve të mirë përcaktuara dhe në bazë, sepse jemi dhe për para faktit, që kemi arsimtarët e vaksinuar. Pra nuk është njësoj si që ka qënë më përpara, ashtu si kurse edhe familjarët e një pjesë të mirë të nëzënzve janë edhe ata të vaksinuar. Pra, me shifrat që kemi sot, shkollat janë, nuk diskutohet hapja e shkollave, nëse shifra do të ndryshojnë. Por, në lidhje me mënyrën se si e shtruat pyetjen e parë, që çfarë do të bëhet për të mbushur mendjen si thua atyre që nuk do të vaksinohen, ky nuk është problem vetëm i shëndetësisë, u mendoj që ky është një problem më i gjerë, është një problem ku natyrisht përfshihet shumë edhe media, në lidhje me dhënien e mesazheve të shëndetshme për rëndësinë që ka vaksinimi dhe duke evituar ato të dhëna ose lajme të cilat shkojnë fund pa të drejtë kundër këtij procesi. Faleminderit. Atëherë, nëse nuk kemi ndonjë gjë tjetër, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj sot këtu.